Rëshqitjet masive të dherëve dhe gurve të ndodhura 2 vite më parë në unazën e qytetit të Pogradecit si pasojë investimeve për rrugën kryesore tashmë janë thelluar, duke u kthyer në një rrezik serioz siç dëshmojnë dhe pamjet. Me qëllim shmangjen e ndonjë tragjedie, bashkia e Pogradecit ka dërguar në dikasteret qendrore disa shkresa, ku bëhet i ditur rreziku, por që fatkeqësisht duket se nuk kanë marrë ndonjë reagim konkret. Jemi drejtuar gjitha institucionet shtetërore, duke filluar dy herë kryeministrit, ministrave, ish ministra Damjani, ministri energjetikës, ministri të financave, duke vendjeni edhe prefekti Qarku Korshës, është ingranduar masivisht plotësisht me këtë për të eliminuar të rrezik, por deri tani nuk është bërë asgjë. Kjo përbën rrezik për tërë mjetet. Fillimisht u bllokua një periudhë kohë, njëri kalim për të mos kaluar, por tani është detyrë e firmës. Sipas specialistit të mjedisit në bashkinë e Pogradecit Evni Myrte, firma që morën përsipër ndërtimin e unazës së qytetit nuk morën përballë studime gjeologjike që janë kryer mbi rreziqet që paraqisin skrapatat në anë të rrugës, ndaj sot rrezikon të shembet shkëmbi mbi rrugë. E keqja është sepse të gjitha firmat nuk përmarrën për bazë studime gjeologjike që janë kryer përpara për rreziqet që paraqisin shpatet në karshi rrugëve. Dhe me studim gjeologjik kjo që nga viti 2014 dhe përpara ka qenë problem sepse rrezikohet të shembet shkembi mbi rrugën auto që është ndërtuar. Myrte thekson se nëse nuk do të ndërhyet shpejt, tragjedia e rovicës në Lezhë rrezikon të përsëritet edhe në Pogradec, madje edhe me bilance më të frikshme si pasojë qarkullimit të dendur në këtë rrugë.